Janë pezulluar nga puna dy punonjës të policisë rrugore pasi kërkuan një shtetase favore seksuale dhe lek për të kthyer makinën e sekuestruar. Ndër të tjera janë siguruar prova se me veprimet dhe mosveprimet me dashje në një periudhë kohore relativisht të gjatë kanë zvarritur procedurat ligjore të dorëzimit të automjetit me qëllim përfitimin e favoreve të mësipërme. Dy punonjës të policisë rrugore janë arrestuar pasi kërkuan para dhe favore seksuale një drejtuese automjeti gjatë procesit për dorëzimin e makinës së saj. Kapja dhe arrestimi i tyre u bë mundur nga prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në bashkëpunim me drejtorinë rajonale të SHÇB-s Tiranë, të cilët finalizuan pas disa muajsh hetime me metoda speciale. Sot u ekzekutuan urdhrat e ndalimit të prokurorit të SPAK në kuadër të procedimit penal për veprat penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorimi detyrës kryer bashkëpunim për punonjësit e policisë. HZ me detyrë oficeri policisë gjyqësore pranë komisariatit rajonal të policisë rrugore Tiranë. LD me detyrë shef seksioni për verifikimin e shkeljeve administrative. Nga hetimet e drejtanishme është e provuar dhe dokumentuar proceduralisht se të dy punonjësit gjatë ushtrimit të detyrës në këmbim të dorëzimit të automjetit në pronësi të një shtetaseje të sekuestruar në cilësinë e provës materiale për një ngjarje e ndodhur në shtator 2019 i kanë kërkuar përfitime të jashtëligjshme në formë rishfeti dhe favore seksuale. Ndër të tjera janë siguruar prova se me veprimet dhe mosveprimet me dashje në një periudhë kohore relativisht të gjatë kanë zvarritur procedurat ligjore të dorëzimit të automjetit me qëllim përfitimin e favoreve të mësipërme duke konsumuar elementë të shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit pasiv.